Stun ka gjejt asmi ki loq. A më në quve, po, po, jo. A më në quht. Këtë kam bre, musëm ki kur gjo më në tha këtë kam. A keni kësi mutra jo? E vrani bëndi! A keni kësi mutra jo? Me saba mu që peshe. Dhe femna, ju vjen morë e mi hikë mësë të iqet. A në në knejna, mësë let ju vjen morë e hikë. Se dhe në kina mësë të iqet, bile me këshyrë hëllë hëllë, dhe qika i kanë më të noja se djemve. Si për shëmbëll une, mësë vetë i kisha posë, mësë vetë. E të mëra drita shëma, të shma mi e për dukna. Aji, i kisha pas më steqet më të noja se të po bestem. Qa ke kjo, dër kje feme me pas më steqet. Sdije ta jam burra gru. Grua femen, gru burra femen, a zuja. A, zizi. Njerës, vazhdojna me fshi pas shyren. Për fat e keq, ti kështë të sanë të kë kanë lepit. E marrë një balon të lartë. Se këtu të kanë argju, vëqë argju. Edhe, në susë jafshin të abejle. Ej, unë jam e zuja, po vetë zu me ka zua, pa këptëm. Në susë jafshin të abejle. Ka lepit zdrali. O ndash të në mutrë, ndash ka ndush me fshin, dy që si dura ju të që i fshin, si fshin kërkash. Tash marim pa alum të lakë, se pse pa isjet për mi fshin nuk i kam nalë. Pos po fshi ka farë. E morëm një për shkirë që jam lë pranë, se tani kena me qitë me la. Para me në me shkune të burë me të ka për shkirën, kështë freshte, freshte. Pa pritaj me shku pushtë, se vishë shtau ka me fshi. Mare, po mirë kë ka me fshi me peshkirë, qëre. Ua, gjollë, po më qëtë ka kopë një kime qëta. Pa gjithë së të përlek. Gjollë, po të qëtë ka qëtash. Ua, ua.
Haide, du vici, ce ești mare și ele. Edhe e morën peshkirin e gjuina sa atje, e lojna për të pastura. Pastaj, njerës, kemi këtu për të ndrequr shmikat. Mas pare, fillojna të brushat, i vendosin këtu. Brush, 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 brush. Brush, brush, brush. Çishta? Shtyba që këmina. Brush! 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 Brush që të kësi për vejtla që të vetëgjelë. O, aja të zokja jeme, e mutra jeme që të kjo pëndur, je prish një... Si thujnë që e ka ndrejq. Njerës pasaj... Brush asko mo... Qa të vendosim këtu. Të vendosim lapsa? Laps... Preq ta laps... Laps... Laps, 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 laupsa, laupsa, laupsa. Si ta laupsa? Zibe di qysh njerë zoni qysh të së një la laupsa të mrabë. A? Qysh të ke më të ralej se të të miksyr me njyra. Qa të marrë veshë. Ta diçka si farlaj nejra, se zdiçka janë. Më trajem që ban lajner dhe fa si lopsës. Të li farsa në ka dollë. Që kje për vejt, la. Kje. Po sa e këm lipën e qëta? E bu dollë janë. Të menu se jo që kje këm lipë qëta? Të më nësë jo që ke ziza. Mutra dhja di me bollaj nërën e zdi. O njëz! Ari! Ari!